qenurit mami, duket se modele në drolla dushi nuk e pengon fare për të bërë pushime me shoqërinë e saj. Edhe pse jo në ndonjë prej klubeve të mirënjohura të jugut, ajo bashkë me bashortin e saj dhe miqtë të tjerë, duket se po i shijojnë me adrenalin pushimet. Kot nuk thon, rëndësi ka shoqëria. Viola Spiro ka postuar këtë foto pa mendje në Instagramin e saj. Me siguri bukuroshja Biondi do këtë qenë duke shijuar hënën dhe yjet në bregdetin shqiptar. Dhe ashtu si pa dashje nxjerr në pa edhe super trupin e saj. Estela Uika është me siguri një prej blogereve shqiptare më të ndjekura në Instagram. Megjithatë, kjo nuk e bën atë të ketë kompleks për trupin e saj. Edhe pse jo në formën më të mirë të mundshme, ajo ka nxjerr këtë foto me bikini ku vjen re komente pozitive që ka marrë nga ndjekësit e saj. Po ju, si mendoni? Sa vete dhe shtohen fjalët për marrëdhënien të tensionuara mes çiftit Phoenix, megjithatë, ata janë në prag të publikimit të këngës së re dhe dashurinë për njëri tjetrin e dëshmojnë fet fotot e postuara në Instagram. Shumë romantike duket kjo puthje e supi, apo jo? Ja?